Sa i përket deklaratave të fundit, do bëni një kalzim penal ndaj kryeministrit? Do bëj prap. Do bësh prap. Prap do bëj. Gjykuat, ky ka gjykuat atë vet, avokat vet, prokuror vet, spaka vet, janë ton i kanë dorë vet. Do kanë gjurin e orën dorë. Po gjuri e orë u rraf kres. S'na hush komunizmi shofet kur. Ai na mu zhonë, na mu tokat, na mu ato, ky na mu shpirtin, na mu shpirtin.